është një tutorial mbi përdorimin e platformës elektronike JSTOR për të gjithë studentët dhe stafin akademik të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. JSTOR është një platformë e cila u krijua fillimisht për të ardhur në ndihmë bibliotekave dhe botuesve akademik të kthenin punimet e tyre nga letra në format digital e për të ruajtur ato për brezat e arshëm. Në kuadër të projektit Clean Score, Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim finalizoi financimin e një nisme të re nëpërmjet marrëveshjes së abonimit në JSTOR për të gjitha universitetet partnere. JSTOR është një platformë e thjeshtë në përdorim e do të ndihmojë në kërkime shkencore, përmirësimin e kurrikulave mësimore, mundësinë e pjesëmarrjes në konferenca e konkurse kombëtare e ndërkombëtare. Për të aksesuar platformën JSTOR, fillimisht duhet të logoheni në sistemin Pitagora me username dhe password. Më pas, duhet të hapni një dritare të re e të klikoni www.jstor.org. Në këtë moment, ju shfaqet platforma JSTOR. Mjafton të kërkoni nëpërmjet fjalëve kyçe dhe do t'ju shfaqen të gjithë artikujt lidhur me temën përkatëse. Për të shkarkuar një artikull, mjafton të klikoni butonin Download. Kjo platformë digjitale i mundëson stafit akademik dhe studentëve të hulumtojnë në shumë fusha studimore dhe i ofron qasje në miliona artikuj, revista shkencore, libra referimi, pamflet në disiplina si art, shkencë, biznes dhe teknologji, shkenca humane, zhvillimi qëndrueshëm, trashëgimi kulturore, ekologji, botanik e tjerë.